Shikues të nderuar të Radio Televizionit të UTA, faleminderit që jeni të stacionuar me kanalin ton. Do të lidhemi me Zvicrën të mëson pak më tepër mbi situatën e krijuar nga Covid-19 atje. Me neve në lidhje direkte është Silver Korda, është përkthyes gjyqësor, është edhe një ndër këshilltarët i cili është i lidhur ngushtë me të gjithë personat të cilët vijnë nga Ballkani Perëndimor. Silver, përshëndetje. Gjithashtu, shoqër që pa ju Nizanin edhe ju pash jeni shnashë mirë. Për momentin gjithçka është në rregull, e besoj që është ashtu edhe tek ju. Te na krejt në rregull, shnashë mirë, vetëm presim me kalu kja teze korona, mos me ja pa bojën më. Ashtu shpresom edhe ne të jetë kjo shumë shpejt një kaluese. Si është situata, Silver? Situata në këtë moment që jemi duke folur, ose që jemi të fol, ishtë se i kam bërë disa shënime shkurta, se edhe ajo ndryshon, domethënë se në përgjithësi situata ishte të stabilizuar në Zvicër, deri me tash në këtë moment janë rreth ose përmi 22.800 persona të infektuar, prej tyne kanë vdekur deri tash 870 deri 900, po them deri 900 për atë arsye se në 2 orëve, 3 orëve mundën me ndryshu, por në përgjithësi situata ishte stabilizuar, kështu që nuk pritet dhe një rritje ose keqësim. Kjo është momentalisht. Çka mund me thënë të në lidhje me Zvicrën. Janë marrë besoj si në të gjithë botën masat parandaluese, si është situata atje? Kështu, në Zvicra ishte shtet që nuk i takon jo Evropës, nuk jam të mendu gjeografikisht, as politikisht, as strategjikisht, Zvicra është planet për veti, nuk ka lidhje me këtë botë as dënja. Ata kanë një sistem që gjithmonë, kur janë kësi situatash, ata janë të fundit që binë vendime, se gjithmonë presin tjerë shtetet për rreth, Gjermani, Francë, Itali, Belgjike, çka ka kreta me domosë Evropën, presin Austri e tjera, presin si veprojnë këta, atëherë edhe këta. Domethënë se Zvicra ka qenë gati prej shteteve të fundit evropiane që ka ndërmarrë masa të kufizimit, domethënë se nuk ka ndalim të lëvizjeve. Na dalim, nuk guxojmë atë se 3 persona me qenë së bashku, edhe duhen me qenë larg 2 metra njëri prej tjetrit. Antarë familjes 3 vetë, për shembull, nuk ka kufizim. Dalim, shëtisim, kur ishte koha mirë, me shku në për dyqane është mujtun, që janë numrat në hymje që jepen, domosë që dihet, i napin numrat për me ditë sa persona gjenden në një supermarket apo në shitore tjera, janë ata mjetet për dezinfektim të durve, janë të gjitha masat, sigur se e besoj se gjitha këtë janë ta shitset në realitet kasiret janë të izolume me ta kufint ose me xhama e tjera. Situata është kjo që tash vjen deri te një ndryshim i situatës shkaku i tyne festave të Pashkve. Nuk dia ta vazhdoj të ju shkëlqej shkurtimisht. Po në rregull mundeni. Ashtu pra, tash zakonisht me mina Zvicran të kantoneve Gjermane, të quaj ashtu, të sferës gjuhës Gjermane, gjithmonë për festat të Pashkve shkojnë në jug, në kantonin Ticino, ose Ticino, Ticines, që është në kufi me Itali, për atë arsye shkaku i liqeve, dimit, klimës, mundësive me dalë edhe deri në Itali, janë të folë në gjendje normale ku ka qenë. Mirë po tash atje është ndalumën, nuk guxon askush prej asnjë kantoni tjetër me shku me udhëtu atje, ajo është rrepsisht ndalumën edhe janë të ndalumëna të blokumuna dhe rrugë. Ajo ka më qenë problemi më i madh i zvicranëve për atë arsye se 80% kanë shku në Ticino me kalu ta festë e Pashkve, kështu që kanë më dashur jo vetëm ajo, por nuk kanë më guxu edhe familjarisht në mëngjes deri tash. Nuk jam të folë në të kuptimin që nuk kanë me guxu se po i kontrollon ndërkush, megjithëse kontrollimi ishte total në tanë botën, se në bazë celulareve nëpërmes të Swisscomit, shembull, qeveria zvicrane
shef edhe organet policore, shtetërore shohin me njëherë ku janë mbledh përsteprit mirë, sigur se kur janë diellit nxehta, në Cirihen, qytete tjera dalin njerëz me njëherë të rinj nëpër liçe, edhe ata shohin me njëherë mbas të lëvizjeve të celularëve, frekuencave din që në këtë vend janë grumbullu shumë njerëz të ri, apo edhe shkojnë me njëherë dhe reagojnë edhe intervenojnë. A janë duke respektuar banorët e Zvicrës masat? Jashtëzakonisht, për atë arsye se në realitet sa I takon asaj natyrisht ka pasur se edhe mentaliteti I tyre është pak kurafsha mos u vrafsha. Edhe mendoj që hajse si gjë, edhe nuk janë mësuar, sidomos kur I shkoha mirë, dalin si bullart në diell se me zi shpresin, edhe ajo ishte një problem që nuk kanë mujt me u duru, mirë po tash me këta kufizime njerë kanë qenë 50 vetë, masanajna kanë qenë 5 vetë, tash janë 3 vetë, distanca 2 metra, I përmbahen për atë arsye se edhe kanë kuptu, natyrisht kur delet jashtë jam të ecë të shetit, apo nëse e shoh që të ardh dikush për shembull në drejtim tim, ose largohem unë, ose ai, domethënë se një ecje 2 metra majtas apo djathtas që mos mu ofrojnë njëri tjetrit. Sidomos tash në kohë fund për atë arsye, duke falenderuar tyne respektimit tyne masave, kufizimeve, ndalimeve që janë bërë nga qeveria zvicrane, edhe ishte stabilizu numri I të infektuarve. Për atë arsye edhe 400.000 ose të thënë ishte ndalu, nuk ka infektimet të reja, ose edhe në krahasim me ditët e kaluara ka gjithnjë më pak e më pak. Domethënë se këto masa që I kanë ndërmarrë janë të kallëzuar rezultate. Silver, dëshiroj gjithashtu t'ju pyes edhe diçka tjetër çfarë më intereson. E dini ndoshta ka raste të prekurve, të shqiptarve, të ulqinakëve të cilët jetojnë atje, janë ato ndoshta të prekur me COVID-19? Kështu, nuk ka, kështu për shembull, natyrisht nuk ka evidenca, emra, mbiemra, në mes të edhe kontakti në mes të gjithë njerëzve, mos ishte I vetmi kontakt në kështu mënyrë nëpër Viber, WhatsApp, internet, telefon etj. Mirë po ishte rallu kontakti se gjithsesi ishte tash me ata me mendimet të them hallet e veta, por zyrtarisht nuk ka asnjë ulqinak të infektuar, sa di unë, e të është shqiptar prej 200, 300.000, 400.000 shqiptarve nga mbar Ballkani, besoj se ka, mirë po zyrtarisht nuk ka evidenca që sa të kësaj popullsie, por janë, domethënë se janë evidenca vetëm për popullat të përgjithshme të Zvicrës, kështu që nuk ka asnjë farë evidence konkrete për çdo popullsi të veçantë. Gjatë kësaj periudhe, duke ditur që ju jeni përkthyes gjyqësore dhe jeni personi I cili ndoshta është I lidhur direkt me gjithë personat të cilët të vinë dhe të cilët jetojnë atje nga Ballkani Perëndimor, ka pas raste të cilët ju kanë telefonuar, të përktheni ndonjë rast I cili është denoncuar? Jo, kështu është puna tash. Nuk ka kontakte direkte nuk ekzistojnë. Domethënë se edhe unë si përkthyes ashtu në shtëpi vetmi aktivitet në këtë drejtim, për shembull nëse ka ndodhur një muaj të kaluar që më kanë thirrë shqiptarë serbe kroate krejt përfaqësuesit e gjithë kombeve të ish Jugosllavisë për me përkthy një dokument, ja kam dhënë adresën, ma kanë dërguar në adresë private, e kam përkthy, e kam verifikuar, e kam shtim kovert me gjithë flet pagesë, ja kam dërguar me post mrapa dhe kështu që kemi kontakte. Sa I takon tyne denoncimeve tjera, edhe në kësi rastesh nuk ka, ose ma mirë me thanë, gjithnjë ma pak ka punë për përkthyes, për atë arsye se gjenerata ka gjenerata 3 e 4, kështu që ata fëmijë që kanë shkuar në shkollë janë prind, kështu që gjermanisht ose varësisht cilin kanton janë flasin, zotrojnë gjuhën mjaftueshëm që s'ka nevojë për përkthyes, kështu që domethënë se në raste të rralla ka tash nevojë për përkthime në kësi rastesh.
se tash nuk funksionojnë, nuk ka seansa gjyqësore, nuk ka kontakte si të institucionet zyrtares, domethënë tash për tash. Edhe çka mund të thënë, domethënë edhe qeveria zvicrane e ka përcaktuar ose e ka shtyr, e ka zgjat afatin ose kufizimin ose lockdown, si i thënë anglisht, deri me 26 prill. Tek me 26 prill do të shitet si qëndron situata edhe do të ndërmarrin masa tjera, do të lirojnë ato masa ose që kanë ndërmarrë, ose do t'i shtrëngojnë varësisht si është gjendja dhe situata. E keni pasur vështirë të funksiononi në këtë mënyrë, duke e ditur, e keni pasur parasysh që gjithë jemi shumë aktive gjatë gjithë jetës tuaj, shumë aktive dhe tani për momentin vijnë disa ligje dhe masa të cilat tregojnë që duhet të ndaloni pra gjitha këto aktivitetet të cilat i ndërmerrni. Kështu unë thash unë jam i pensionuar. Në thojza, domethënë se unë nuk rri me dur thot por domethënë unë shkruaj, lexoj, jam aktiv sidomos në LinkedIn, që është një portal biznesit që ka përmi 650 milionë anëtar në botë. Atje shkruaj rregullisht tekstet të ndryshme me ilustrime e tjera tash 3-4 vite. Sa i takon përkthimeve njëherë tash për tash është zero për gjithë, domethënë në Zvicër nuk ka ose me përjashtim se gjyqet funksionojnë, por nuk ka seansa me publike. Ata më dërgojnë dokumenta për me i përkthy me email, të cilët i kthej me poste tjera. Unë nuk jam i kufizuar në asnjë mënyrë, domethënë unë mund të dali me bashkëshorten time kur është koha mirë shëtisin, kur në realitet tash edhe unë kam gjithmonë i qes punë vetë, domethënë nuk është ajo që në një farë mënyrë. Në realitet i vetmi kufizim është që janë mbyllta kufit, se kam dash me sa e 29, nesër mbas nesër kam pas mendim me unis për urqin, mirë po tash a kam e qenë edhe një javë, një muja, 5 muja, vetëm Allahu i madh e di se kur kam e pushu kja situatë ose kja pandemi, ose ku kanë mu hap kufit. Ajo kam qenë qëllimi, drejtimi i parë kam më shkruar për Ulqinë, mandej edhe në drejtime tjera në Bosnë, tjera. Kjo do ishte diçka shumë e mirë që shumë shpejt dalim nga kjo situatë. Silver, keni ndoshta një mesazh të fundit për shikuesit e televizionit e UTA? Mesazh është shumë e rëndësishme domethënë që me të vërtet me u përmbajt atë, se po nuk jam të thënë as kur gjatë të re, edhe as nuk ka çka më filozofu. E ka kallëzuar situata në mbar botën, atje ku janë përmbajtur izolimit, ka ardhur shumë më shpejt deri te stagnimi, te ndalimi i infektimeve, edhe në Ulqinë se përcjell situatën, domethënë se vetëm izolimi, mos kontaktimi mundet me të deri te stagnimi, stabilizimi ose mos përhapja e matutjeshme. Një gjë që është temë lidhur me cilën mundet me u fol edhe me orë, turizmi a ka munjall apo ka coftesh për disa vite, atë veç Zoti e di, por kjo është, ka thënë Bejazja, e kam pas babgjyshja se hangve ime ka thënë vërgim peshit, njerëzit duhen me kuptu që vinë kohë në tjera, situatë tjetër, totalisht ndryshimet ekstreme. Ullishta ishte shumë e mirë, unë jo preferoj pa gjallë e bëj edhe kam e ba vetën konkretisht, njerëzit duhen me u kushtu edhe mu drejtu në bujësi, janë në bujësinë e kuptimin, aty në ka mundësi ma të mdhaja, tokë ma tepër e tjera, infrastrukturët, por se cili me mjellë për vedi, përtolla, damatje, speca, tranguj e tjera, dikuj qep, dikuj vjen bela edhe sikur se humor, po kjo nuk ishte bejtas humor, por është fakti që ka me projeta, kanë me pa shumë njerëz, edhe kjo pandemi e tregon në mbar botën, njerëzit që jetojnë në katume, në fshatra, që janë marrë edhe ma përpara me bujësi, ata nuk kanë kënis se e kanë.
edhe tamlin e djathin e kosin e atë misrin e millin e bukën, që edhe na kena fillu të zëmon se gruja pjek buk e tjera e tjera. Dur shqitori ishtë qilun, nuk ishtë për atë se, por e shef njeriu vjendin të vërtetimi edhe bindin që bukën që e bën vetë nuk mund ishtë gjithmonë më e mirë se ajo që është në dyqan. Edhe pse ka përmi 250 llojin e bukë në Zvicër, por prap e ka lezetin e vet ajo bukë që e pjek ti në shtëpi. Domethënë se njerëzit duhen me u orientu, me fillu me mendu që kanë më dash me fillu me prodhu vetë disa sende ose produkte ushqimore elementare për vetë vetin. Nuk është science fiction ose që po jem të shkru zi e të pikturu zi, por janë fakte që flasin për këtë situatë që ka marrë dhe të ndryshime të ndryshme. Si kur se thash ishte temë shumë koklavitur e komplikumun edhe mos thy ma thellë. Besoj se ju kam lodh mjaft, të është urnoni e flitni. Jo, mos thoni ashtu, ishte kënaqësimet vërtet për neve që disa këshilla kaq të mira pse mos na vinë edhe pikrisht nga ju. Ju dëshiroj shëndet, ju dëshiroj sukseset, kaloni sa më mirë edhe shpresoj se me ardhjen edhe ditëve më të nxehta do të kaloj edhe pandemia koronavirusit. Gjithë të mirat. Ju një shazanin e mirë, inshallah shifemi për shëqyre e për të mira, edhe sa më parë, por thaq edhe njëherë, kja ishte aja fuqia ma madhe se na dhe kja koronavirus që nuk shifet në sy e ka kallxu, se sa ne jena edhe ma të vogël, edhe ma të vegjël se korona, dhe më thënë si jemi veç xhamat xhamie në këtë dënja, jemi sa kokra zallit ose ranës. Kalofshim mirë edhe ju, faleminderit. Shikues të nderuar, me lidhje direkte ishte Silver Korda nga Zvicra. Unë njoftuam pak më tepër mbi situatën atje. Bëjmë një shkëputje të shkurtër dhe rikthehemi në studio.